Dita 4. Nisin kërkimet në lumin fan për gjetjen e trupit të 10 vjeçarit, ja se çfarë po dyshohet. Trupi i 10 vjeçarit që është mbytur në lumin në fan të mirë ditës, dyshohet se ka ngecur në një urë të prishur. Edhe sot, ka nisur kërkimet për gjetjen e trupit të temiturit, duke shënuar kështu ditën e 4 për kërkimin e 10 vjeçarit. Përveç ures, banorët dhe familjarët kërkuin që të hapen portat e hecs në reps, ndërsa kërkimet vazhdojnë. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja të rreth showbizit.